të nderuar kolegë deputet, të dashur ministra, media, qytetarë të dashur, fillimisht urime për pajisjet e reja, më në fund mund të adresohemi në mënyrë elektronike edhe të kuptohet se kush për çka qëndron dhe çfarë voton. Po e nis këtë fjalim timin dhe këtë adresim timin me që jemi në fillim shtator, viti i ri shkollor sa po ka filluar, dhe është interesant të theksojmë apo të rithekësojmë që në 4 vite mandat televizis vetëvendosje, viti i ri shkollor asnjëherë nuk ka nisur me normalitet. Edhe këtë vit, sikur se vitin që shkoi, dështimi për të siguruar mjetet apo tekstet shkollore për mbi 250.000 nxënës u përsërit për këtë vit me dashje dhe me plot vetdije. Sot kur po flasim, një pjesë e madhe e nxënësve nga klasa e parë deri në klasën e 9 ende nuk i ka tekstet shkollore në banka dhe në shtëpitë tyre. Hiç më pak se 20 milion euro është kostoja e planifikuar për blerjen e teksteve shkollore, nga rreth 5 milion sa ka qenë oferta zyrtare e ofruar fillimisht nga shtëpitë botuese. Pra, të blihen sipas procedurës ligjore dhe standardit mbi disa vjeçar për ofrimin e teksteve shkollore falas për të gjithë nxënësit pa dallim. Por sot qytetarët duhet ta dinë se kjo mënyrë pa bazë dhe e paligjshme e subvencionimit të teksteve shkollore vetëm se ka shumë fishuar fitimet e shtëpive botuese dhe në këtë mënyrë edhe të librarive. Sepse të njëjta tekste shkollore në procedurë ligjore do të blihen shumë lirë nga ministria, ndërsa sot qytetarëve ju shiten shumë shtrenjtë sepse kështu ka vendosur qeveria. Pra, në këtë mënyrë ka vendosur t'ju afroj, ju rikujtoj, oligarkëve që i quajshit ju dikur, duke ju mundësuar në mënyrë indirekte fitime milionëshe. Sepse tekstet shkollore shiten nga të njëjta shtëpi botuese, si ato që kanë ofruar dikur në procedurat të rregullta ligjore dhe të përkurimit, sikur këto sot që janë bërë përmes blerjes nga vetë prindrit, të njëjta shtëpi botuese i prodhojnë këto libra. Por, sot, kjo bëhet me 15 milion euro më shumë përmes këtij eksperimenti të paligjshëm. Ndërkaq prindrit dhe mësimdhënësit janë dëshmitarët më të besueshëm të pasojave të këtij eksperimenti. Nga njëra anë, mjetet financiare të subvencionimit janë të pamjaftueshme për të blirë të gjitha tekstet shkollore, sepse tekstet janë shumë të shtrenjta në treg se sa ato që do të blieshin me tender nga ministria, si dhe mësimdhënësit ende nuk janë duke zhvilluar plan programin e tyre, sepse një pjesë e madhe nxënësve nuk i ka siguruar tekstet e nevojshme. Dhe këto janë fakte. Nga ana tjetër, ky kuvend me kërkesën tonë ka themeluar Komisionin Hetimor Parlamentar mbi hetimin e procesit të subvencionimit të teksteve shkollore dhe mjeteve mësimore për nxënësit e nivelit të arsimit fillor dhe arsimit të mesëm të ulët për vitin shkollor 2023-2024. Dhe ky komision ende nuk e ka përfunduar punën. Pra, edhe ne si kuvend jemi në pritje të rezultateve të punës dhe raportimit të këtij komisioni në mënyrë që të zbardhen të gjitha çështjet që janë shtruar për hetim. Ministra Nagovci, sikur se vitin e kaluar edhe këtë vit do të duhej të ishte vetëdijshme se ligji në fuqi për arsimin parauniversitar ka përcaktuar se shkollimi fillor është i detyrueshëm dhe i njëjti ofrohet falas dhe ky përcaktim në bazë të nenit 26 dhe 27 shprehimisht parashë detyrimin që masht përmes procedurave të prokurimit, por i theksoj, neni thot përmes procedurave të prokurimit të ofroj tekstet shkollore falas. Kështu thot ligji. Një obligim të tillë ligjor, masht dhe ministria, me dashje dhe me vedije, nuk e ka përmbushur. Në fund të fundit, është buxheti i shpenzuar, treguesi kryesor i menaxhimit të procesit të teksteve shkollore. Në vend se t'i blejmë tekste shkollore me 5 milion euro, sot janë shpenzuar 20 milion euro për të njëjtat tekste shkollore dhe kanë shkuar tek të njëjtat shtëpi botuese. Po e jap vetëm një ilustrim. Nëse një libër i cili në fund e ka të shkruar çmimin 7 euro, qytetari e blen të njëjtin libër në librari me 12 euro. Nëse shumën e shtuar prej 5 eurove më tepër që blet libri në librari, e shumëzoni me numrin e nxënësve, atje mbi 200.000, i bjen që vetëm për një libër të shpenzon 1 milion euro më shumë, 1 milion euro më shumë vetëm për një libër ka shpenzu Ministria e Arsimit. Prandaj, kjo duhet hetohet sa më parë edhe nga prokuroria kompetente, sepse konsiderojmë se është në interes të publikut dhe të zbatimit të ligjit që të hetohen të gjitha rrethanat në radhë të parë që kanë quar në zgjedhjen e kësaj alternative për subvencionimin e teksteve dhe e dyta të hetohen të gjitha pasojat financiare, administrative dhe ligjore që kanë rezultuar si pasojë e një vendimarrje të tillë.
sepse çështja është fare e thjeshtë. Tekstet e ofruara falas nga shteti, nxënësit do të duhet i kishin tashmë në bankat e tyre, më nishtator. Pavarësinë e menaxhimit dhe të udhëheqjes së arsimit, nuk mund ta shitni përisi, sepse keni shkelur ligjin. Prindrit, nxënësit dhe mësimdhënësit nuk ja kanë borxh një maltretim të tillë, i cili krijon kosto të shumëfishta për ta, mundson fitime të shumëfishta për shtëpitë botuese dhe mundson humbje milionësh të buxhetit të shtetit. Prandaj, hetimi penal është më i nevojshëm se kurrë. Dhe ky hetim herët avon do të ndodhë. Faleminderit.